Turi i llogaridhënies i nisur nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me pushtetin vendor vijoi në Elbasan me rajonet 56 ku ishin të pranishëm ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj, kryetari i bashkisë Jazim Sejdini, kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla, deputetë e drejtor të drejtorive të përgjithshme rajonale. Balla e cilësoi të rëndësishëm të proces i cili është konkretizimi i premtimit të bashkëqeverisjes me njerëzit. Këto 3-4 dita, 5 dit, shumë nga ju kanë pasur dyshime, e kanë gjuar këtë çështjen e historisë përgjimit, më keni besuar dhe ju besoj gjithve ju. Po ja them, nëse do kishte një mitën të vërtet në atë që është thënë e stërthuet për ditë, ne do kishim qenë shumë të rrept. Por është e gjitha një skenim, shantazhi, ku janë bërë bashk politikanë korruptuar, Lul Sali e tjerë më radhë, gjyqtarë korruptuar, për t'i bërë shantazh jo vetëm Fatmir Xhafës, por për t'i bërë shantazh Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Këta nuk na pas kanë njohur deri më sot, as shantazh nuk ham, as presion nuk ham, sikurse tham 25 qershor që reformën drejtësi do ta çojmë përpara, edhe aksionin Forca e Ligjit do ta çojmë përpara dhe bandat kriminale kushdo qofshin, të kujdo qofshin, do marrin ndëshkimin e merituar. Ministre e drejtësisë Etilda Gjonaj u fokusua në fjalën e saj në luftën ndaj korrupsionit dhe në reformimin e sistemit të drejtësisë. Qeveria shqiptare dhe me iniciativë individuale të kryeministrit Rama ka ngritur një task force. Task force e cila është task forca kundër korrupsionit. Me bindjen e plot, me vullnetin e plot për të luftuar korrupsionin në çdo zyrë, në çdo sportel, për çdo punonjës të administratës publike. Deri te nivelet më të larta politike, të cilat do t'i bëjnë organet e reja të drejtësisë, nuk i bën dot qeveria shqiptare, ne do të monitorojmë dhe inspektojmë çdo zyrë për çështjet e korrupsionit dhe rrushfetit apo abuzimit të ligjit kur i kërkohen qytetarëve dhe ndërkohë u takon si e drejtë. Nuk është e lehtë pa diskutim, por nevojitet ndihma juaj. Ndihma juaj nevojitet për të denoncuar rastet kur ju a kërkojnë gjë të tillë. Ndihma juaj na nevojitet në momentin kur nuk ju ofrohet ky shërbim dhe ndihma juaj nevojitet momentin që shikoni një abuzim të ligjit nga çdo lloj punonjësi deri tek roja që ri tek dera e një agjencie. Sado inspektime të bëj unë si ministre drejtësie në krye të kësaj task force antikorrupsion. Sado inspektime të bëjmë për të parë se si ofrohet shërbimi, përsëri nevojitet që ju dhe ne duhet të jemi në komunikim të vazhdueshëm. Në përmjet platformës që drejtoni denoncimet tuaja, por njëkohësisht edhe në përmjet komunikimeve dhe denoncimeve të vazhdushme lidhur me abuzimet të ndryshme. Kryetari i bashkisë Elbasanit dhe deputeti Avis Kushi po ashtu kërkuan pjesëmarrjen e qytetarëve në këtë proces të rëndësishëm për identifikimin e problemeve të njerëzve, por edhe të hallkave të institucioneve nëse ato çalojnë. Bëjmë fjalë për investimet në infrastrukturë. Kjo është një nga kushtet që ne kërkojmë të shërbejmë qytetarëve si bashki. Për këto 3 vjetë, ne vetëm në rajonin 6, kemi bërë 423.469.374 lekë investime. Të reja, sigurisht. Po, tek pesat 295.194.492. Me gjitha te, ku shikon qëfar ka metë për të bërë, kjo të duket fare pak. Atëherë unë kam marrë një iniciativë bashkë me administratën e bashkisë Elbasanit që brenda mandatit, brenda sot një viti, ne të kemi përfunduar të gjithë rrugët dytësore, kanalet, asfaltimet, sheshet e pallateve dhe subatimet e përgjithshme. Pra është një iniciativë që kërkon 7 milion euro. Këtu pranë kam drejtorin e kabinetit që e kemi Elbasanës, Mbledisin, Mbledisladjen, dhe këti kam fillu të bimqaf, duke e ba kujtes për ministrin Gjiknuri. Unë do të realizoj objektivin bashkë me ndryshimin e të gjithë qendrave të komunave ose dhe njësive administrative. Dhe kjo nuk është pak. Nuk është pak, por po të kërkosh dhe gjesh. Unë shpresoj shumë që të kemë dhe ndihmë nga qeveria shqiptare, dhe kemë dhe ndihmë nga
Ministria e Infrastrukturës, sepse i keni borxh dhe detyrime Elbasanit, jo thjesht për sa i përket investimeve, por duke i krahasuar me bashki tjera, kemi më të pak më prapa. Patëm një start shumë të mirë, po sigurisht janë 62 bashki dhe kërkojnë gjithë. Megjithatë, ne përveç kësaj, jemi duke punuar dhe duke u marrë edhe me institucionet ndërkombëtare, donatorët ndryshëm, të cilët së bashku mund të arrijmë atë që kërkojnë për shërbim dhe qytetarit. Është shumë kjo që them, por është detyrë dhe detyrimi imi si kryetar bashkie për të realizuar. Më vjen mirë që atë që bëjmë ne si bashki dy herë në vit, buxhetimi me pjesëmarrje, votimin e tjerë, e ka përshkjafu dhe qeveria duke ardhë në basë, duke u njofë me probleme dhe shqetësime tona, dhe bashkë me pyetje tuja, ne formulojmë atë që ka duhet ndaj shërbimit, ndaj qeverisë dhe shtetit, po dhe ndaj bashkisë. Gjitha ato që kemi bërë në këto 6 muajt e parë të qeverisjes, diskutuam për ato që do të bëjmë në muajt në vim, por mbi të gjitha ju dëgjuam ju. Ju dëgjuam ju për shqetësimet që keni, problematikat që keni, vlerësimet që keni për punën tonë, çfarë kemi bërë mirë, çfarë nuk kemi bërë mirë, çfarë duhet bëjmë akoma më mirë, kështu që ne ju falenderojmë shumë për këtë. Ishte shumë pozitive që në këtë llogaridhënie kishim të përfshira të gjitha nivelet e qeverisjes, duke filluar që nga Ministri e Drejtësisë, kishim zëvendës ministra, drejtor të përgjithshëm të institucioneve më të rëndësishme, ashtu si kurse kishim pranishëm dhe drejtues lokal, duke filluar që nga kryetari i bashkisë, që e falenderojmë për pjesëmarrjen, ashtu si kurse dhe të gjithë drejtuesit e institucioneve, drejtorive rajonale këtu në qarkun e Elbasanit. Të dashur qytetar, ne në 25 qershor të vitit 2017 morëm përsipër që të krijonim një aleancë të re, një aleancë të re me qytetarët, me njerëzit e zakonshëm. Prandaj llogaridhënia publike është detyrimi ynë kryesor në këtë aleancë, për të qëndruar besnik pikrisht premtimeve që ju kemi dhënë. Edhe zëvendës ministri i Arsimit njoftoi projektet e dikasterit të tij, të cilat prekin konkretisht Elbasanin. Një lajmë shumë të mirë për gjithë të rinjtë e Elbasanit. Shumë shpejt, brenda vitit 2018, dhe Elbasanit do të ketë qendrën e vetë rinore. Do të jetë një qendër rinore rajonale, e cila do të mbulojë gjithë qendrën e Elbasanit, por do të jetë e vendosur në Elbasan. Kështu që ky do të jetë prioriteti jonë për qytetin e Elbasanit. Procesi i llogaridhënies do të vijojë të dëgjojë problematikat e qytetarëve në çdo cep të vendit. Banorët e njësive 5 dhe 6 në Elbasan ishin aktiv dhe paraqitën të gjitha problemet e hasura në zyrat e shtetit, por edhe dha mendimet e tyre për përmirësime të mundshme. Pastaj nga një anë do duhet